I shkon njoni e kish pas një deve edhe një magar. Edhe bajke i darë, qashtu i ngarkojke, shkojke në pazar, shitke, blejke. Mirë po dikur, ajo devja nisi mu plak, edhe u lodh, sa që ma s'mujke mu çu pej veni. E tash ai zoti ju afru, devja ramë, edhe nisi mi ardhë edhe gjynah, se kish punu shumë me ta, e kish ngarku e krejt. Edhe u afru m'ja lyp hallallin. I thot, tha, nashta të kum ngarku ranë, nashta të kum lanë besa dhe untë, edhe të kum grah sa kum mujtë, edhe devja pe nigon. Dikur u kthy ajo e p'i thot, tha përze tanë na hallall, edhe kur më ki lanë untë, edhe kur më ki lanë esht, edhe kur më ki ngarku ranë, veç një nuk muj me ta bo hallall. Ha, i thot ky, thot kur shkojshim shehrit, e ma qitshe magarin më më pri përpara, që të tha kurrë hallall s'ta bëj.